Jo, përshëndetje Shqipe, miser dhe të një videri për gaming. Sot kena me lujtën Roblox, kena me lujtën lojën e restaurant ty kënë Shqipe që e kena lojnë onash. E kena lojnë onash këtë restaurant taj kënë dyshin. Po vazhdojna. Po vazhdojna me lojën. 8 like i pas ka marrë restoranti. Pas ki kish bo Shqipe shumë update i kish bo. Edhe vendosa me lujtë dhe njëherë. Qështu Qështu Ku janë tiketat bre? Na eks, këto ku kanë kësu. O, oh, katër, o, Trisani ku marë. Wow. Që më është së më leka në punëtor në ponu mërë. Mere. Noodles, kush ka lip noodles, noodles, noodles. Kem. Okay. Edhe në përbënë i pak Allah, i kik ik. Oh, pas ka ndryshu krejta. Ku ku e dora më kalo dhe i së më të se pas në gjithë këtë loj.
ku shkohu unë sun pjatë njerëzve. Ku një mërë mjallë unë qëton? Chicken burger, kush ka lipo vlo? A, birthday, ditë lindjen e paska dikush. Hajde, shtëni t'ja u marë për rësijën. Qenë qëto vëmër. Ah, pomë frit ka lipën. Qështu t'ja që s'ke qapin? Edhe u kry. O, dorëm ka lodh bre. Ku e shqipe?
koji... Kënë shqipe që ku këthim? Se deri ta shtit e pas në pasën kamerën e vogël, nuk e pas në pasë zëm. O kush lipi sok shkëpse e mura. Shto... Jo se... Përgoj video. Nuk mu i marrë njërë vlo se Vavavav sa njëri shkoj ka
reklamova pak klizi ova las. Çapasına bu bre. Kaka kol çike lipi limonat kushka lipën. Se po i marr shipe pa dashje. A vi VIP na pas ka ardh. VIP ana lën bakshish. Që va pet mora pi frizit. Kaps, dhe mor... Okay. Kokoj. Koku më shqipës për mëja s'me nalë vidane i sa shumë punë po kam.
I love Restaurant Tycoon 2. Haide ta cu opinii foto. Își fac. Ba, ce că mă auzi și ca o cabană, hai ca o RMM-u. Aia. Ok, e bună screenshot, aș știți fiind restaurant cu tot. A ce? VIP am calion bag și așa. Celebrity. Că garant n-ai tu bera, deci ca ăștia. Ce știu? Ce zici și pe bără me njësë juga për që kjo video me ljoj në restaurant të ikon masi në akthim mas një kuaj në akthim me këtë ljoj. Se kena pas ljoj nona shkët ljoj. Besoj që prapë së shumë shpejt kena me këthi dhe atë ljoj në mega mention e që është mention të ikon. Mësore me bu like, share, comment dhe subscribe. Shemi video në tjetër, miru pa shumë shipe.